Jam lakuriq. Luizi refuzon fansen, ja çfarë ndodhi në Velipojë. Luizi Eli po përballet me famën jashtë Shqipërisë dhe mund të themi që ai ka qenë një nga njerëzit më të komentuar që gjithë kohëve të fundit pas famës së marrë nga programi që arriti të fitonte. Kur ai ka qenë në Velipojë duke pushuar një fan si është afruar duke kërkuar dy foto së bashku, por kësaj radhe Luizi e ka refuzuar. Duke arsituar se ajo ishte lakuriq në pjesën e sipërme të trupit dhe sipas këtij fotoja mund të keq interpretohej. Jam lakuriq më zemër, jam lakuriq, do thon pastaj kam fjet me të. Po të tregoj, më thon ke fjet. Pastaj hajde të zije me gruan time. Un vajza duket se nuk e ka pritur mirë këtë reagim dhe ka thënë: "Avash, more, avash."